Maria Nitro është bebja e parë që ka ardhur në jetë në maternitetin e ri të Korçës. Fëmia i parë i dy prindërve, Eriola dhe Devis Nitro. Maria lindi një ditë më parë duke gëzuar jo vetëm familje Nitro, por ajo erdhi në jetë edhe si një augur i mirë për të gjithë stafin e maternitetit që tashmë punon e u shërben pacientëve në kushte bashkohore e në ambiente tërësisht të rikonstruktuara, të cilat ndodhen tek ish-godina e ORL-s pranë Spitalit Rajonal të Korçës. Nëna e saj, Eriola, pohon se ishte një fat për të që pati mundësi të lindte fëmijën e saj të parë në ambientet e reja të maternitetit. Kjo është vajza ime, do të thonë fëmia ime i parë, ka lindur në operacion, kushtet ishin shumë të mira. Edhe shpresoj që të ketë këmbën e mbarë për të gjitha bebet e tjera që do lindin këtu. Materniteti i ri është ndërtuar përmes një investimi prej 200 milion lekësh nga buxheti i shtetit. Ai vjen si një domosdoshmëri për qytetin e Korçës, pasi materniteti i vjetër ishte te jetë i amortizuar dhe nuk ofronte kushtet e duhura, jo vetëm për nënat e reja, por edhe për stafin mjekësor. Falë një investimi shumë të admirueshëm nga qeveria shqiptare, u bë mundur ndërtimi një materniteti të ri me të gjitha pajisjet dhe të gjitha modelet e re që ofron një maternitet i ri. Është bërë një punë shumë e madhe dhe kushtet janë shumë të mira, aparaturat janë të gjitha moderne, qysh nga mjetet e ekzaminimit, deri në sallat e operacionit dhe në sallat e reanimacionit të bebeve. Drejtori Michel Papakozma thot se materniteti i ri ka kapacitetin e duhur dhe pajisjet të teknologjisë së fundit për të shërbyer nënave që sjellin në jetë bebet e tyre. Ai tregon se janë në funksion 45 shtretër, dy salla operacioni, dy salla lindje, reparti i neonatologjisë, reanimacionit, si dhe ambientet e tjera për stafin mjekësor, si dhe për kryerjen e vizitave. Kati parë janë ambientet e shërbimit gjysmë ambulator, që konsiderohen dhomat e ekzaminimeve, ekografitë, janë dhomat e mjekimit dhe hyrja e obstetrikës, do me thënë pranimi i grave që vinë për të lindur. Kati dytë që jemi ne këtu, është reparti obstetrikës, kur në fund janë salat e lindjes, që ju e do t'i shikoni, dhe dhomat e grave Leona. Kati tretë është kati i repartit neonatologjik, që është reanimacioni i bebeve shumë modern, me dhomat e grave Leona, dhe në katin e katër janë sallat e operacionit dhe patologjia e shtatzanisë dhe gratë që lindin pas operacionit. Materniteti i ri do t'i shërbejë një popullate prej mbi 200.000 banorësh.